dashur, Mes të Health Matters. Po takohemi sërish me një tjetër epizod të emisionit ton dhe tuajin të 22-tin me radhë. Si që dini, tetori është muaj i roz i ndërgjegjësimit ndaj kancerit të gjirit. Statistikat thonë se 1 në 8 gra preken nga kanceri i gjirit në jetën e tyre. Për të diskutuar rreth kancerit të gjirit, simptomave dhe trajtimit të tij, kemi realizuar një intervistë me kirurgun torakal Bedri Osmani. E ndjekim intervistën. Sëmundja e kancerit të gjinit është një sëmundje e cila i atakon gratë edhe është me incidencën më të madhe në botë, marrë për bazë statistikat e Organizatës Botërore Shëndetësisë dhe statistikat e jetës të përditshme, dikun 1 në 8 ose 9 gra sëmunden gjatë jetës së tyre sëmunden nga kanceri i gjinit. Në bazë të statistikave histopatologjike, ai bëhet edhe me një ndarje tjetër, gjithë që kanceri i gjinit e cili i atakon indin gjendror, i cili quhet kanceri lobular dhe kanceri më i shpeshtë i cili është ai i cili i atakon kanalet e qumshtit, i cili në gjuhën mjekësore njihet si karcinoma duktale. Kemi edhe karcinoma tjera të gjirit, ato të indit lidhor që janë fillodet, të indit me prejardhjen nga eshtrat që janë sarkoma, të cilat janë shumë të rralla, por janë të planishme edhe kanceri inflamator ose kanceri plazmatus i gjirit. Sa e përket formës e paraqitjes së kancerit të gjirit, gjithmonë e lidhin me një ngjarje që la ka ndodhur pak më herët. Qoftë ata njerëzit që punojnë për shembull punë të rënda, ndaj goditje me ndonjë armë, me një mjet të fortë, për shembull tu punu diçka në shpe, e kum godit, e kum faktisht është e lëndume, tash e ka ndryshu në gjyre në gjiri, edhe ajo e bjendejt e mjeku, ma vjoset, se faktikisht shenjat të cilat tregojnë për kancerin e gjinit, janë shenjat të cilat edhe e shtin pacientin marrë të mjeku, me arsytimin që kancerin e gjinit në shumicën e rasteve nuk dhem. Po thuj se 99% të rasteve nuk dhem, për poste ato kanceri që tham që janë me natyri inflamatore, edhe ato sarkomat ose tumor që janë shumë të rrallë, kanceri që janë shumë të rrallë. Prej shajeve do mund kryesore janë ajo që është sekrecioni gjinit, ndryshimi formës, ndryshimi ngjyrës, edhe ndryshimi madhësis do mund gjinit, lkura, rrudhët, edhe janë ndryshime tjera. E në këtë rast, kisha ndosh mund të lidhe dhe me moshkujt, do mund gjithmonë këto ndryshime të formës, pamjes, ngjyrës, atëherë gjithmonë i lidh me një veprim të mahershëm. 2-3 raste në Kosovë mbrana vitit janë që smunden domthonë meshkujt. Faktorët e jashtëm janë, për shembull, natyra e jetesës, pirja e dhonit, alkoolit, vesërcia, atakimi, sidomos të profesionet të saktuara, kur personat kanë kontakt ose punojnë në vende me rrezatim ionizues, kurse faktorët e mbrenshëm janë predispozita gjenetike, ku hëndomon nëse është e sëmur, duke filluar nga gjyshja, hallja, tezja, ose trungu, dikush nga trungu familjar, e në veçanti, ndryshimet gjenetike që ndodhin në dy gjene që kove të fundit janë të zbuluara, BRCA1 ose BRCA2, të cilat janë gjene, po thuj se përgjece për paraqitjen e kancerit gjirit. A është e mundur që për një gjiri me kaluar në gjirin tjetër kancer? Në këto raste, edhe mbrenda një gjini, kemi ndryshime që quhen ndryshime multicentrike, ku i njëjta smundje do mund paraqitet në të njëjtën kohë në dy ose më shumë vende. Në këto raste, do mund kohëve të fundit, me aplikimin e rezonancës magnetike me kontrast, atëherë këto dilema po thuj se janë të qartësuar, për mos me thonë 100% diku 90-99%, me arsytimin që një grua e cila ka kancer të gjirit, pa marrë parasysh lokalizimin e tina, atëhere përpos do mund dihet si fillim që lypet ultrazëri, mamografia, lypet gjithqysh edhe një rezonancë magnetike, e cila na specifikon për mundësin e paraqitjes në dy ose më shumë vende të një regji, ose paraqitjen njëkohësisht edhe në të njëjtën kohë kanceri i gjinit në të dy gjinit. Që ka raste domon një shumë të rralla Sentinel metod, përmes të është një metod e cila neve në si mjek, po edhe pacientit na ka lehtësu shumë punën. Me arsytimin që në këto raste domon nëse aplikohet kjo metod, atëherë kemi mundësi të bëjmë edhe intervenime kursyse të gjirit. Kemi lampektomi, hjekje vetëm një pjesë të gjirit, kvadrantektomi një të katërt të gjirit, hjekje në më shumë se gjysmë së gjirit që njihet si mastektomi parciale, mastektomi simplex kur hjeket vetëm gjini, dhe të rastet kur hjeket domon gjini komplet me diseksion aksilar. Mas ultrazonit nëse
dyshojmë që ka diçka në drejtim të malignitetit, atëherë me automatizëm bëhet edhe mamografia, e në rastet e veçanta bëhet edhe rezonanca magnetike në qofse masia e tumorit është shumë e vogël dhe nuk mund të specifikohet me ultrazon dhe mamografi. Duke filluar nga metodat minimal invazive që quen CNB, core needle biopsy, marje me gjelpër e masës e cila dërgohet e patologu dhe varësish prej analizës vërtet vazhdo tutje, marja një pjesë të gjirit ose një pjesë të indit të sëmur, që në terminologjinë shkencore quhet biopsi incizionale, kur merret vetëm një pjesë nga pjesa tumorale, biopsia ekcizionale, kur hjeket komplet masa tumorale dhe quhet e patologu. Domthonë, smundjet e gjirit domthonë janë si tumore benigne, tumore maligne. Tumoret maligne në gjuhën popullore njihen si karcinoma, kurse tumoret maskullore ose tumoret benigne në gjuhën popullore njihen ose në terminologjinë domthonë njihen si tumore maskullore ose si tumore benigne. Kur smundja e kancerit është shumë e avancuar, cilat hapa duhet me ndjek? Kemi raste, si thamë, të do tumor të veçanta, ato janë domthonë me etiologji të veçantë dhe rritja e tyre është shumë e shpejtë. Edhe në kohë kret, hezitimi pacientit për marrë të mjeku në qënë dhejtë një fazë e cila vjen dhejtë egzulcerimi ose qelja varës nëse njërë në gjuhën populore, domon e tumorit ose të gjirit kur të lokalizum tumori. Në këto raste, gjithmonë duhet të shkohet me kimioterapi dhe rrezatim dhe isa të zvoglohet një masia tumorit edhe në ato raste domon bëhet vetëm intervenimi paliativ që në gjuhën popullore ose në që mund të themi intervenimi higjienik. Do mund që mos të shqiet sa tumori ka qenë avancuar, të mbyllet plaga dhe të jetoj një jetë të dinitesh me pacienti. Cilat mosha mundet me i kapë ma lejtë dhe kur e sugjeroni ju që me bo kontrol një grua? Për dhe një moshku për grua përgjësi? Prej moshës 30 vjeqare, prej moshës me ultrazo, prej moshës 40 vjeqare me një mamografi një herë ose përdo njerë në vit ose njerë mrena 3 vitev të paktën. Si duhet ta trajtojmë me një pacient që dyshohet që ka kancer edhe si duhet ta qetësojmë, të flasim? Në shumicën e rasteve, pasi vin pacientat e na, do mund të orientohen, na e morëm biopsinë ose morëm mostrën e cila quhet të patologu, shumicën e rasteve prap pacienti vjen të na me atë rezultat. Dhe ne, duke morën nga anën tjetër, që në shumicën e rasteve nuk e kemi edhe psikologun ofër, atëherë ne detyrohemi të kryjmë edhe punën e psikologut me arsytimin që ti tregohet sa ma letë dhe pacientit të pranoj sa ma mirë këtë lajmë i cilin nuk është as pak i lehtë, as për familjarin, as për vetë pacientin, as për familjarin që i ka për rrëth. Në këto raste, domthonë, ne i themi që është një sëmundje, tashmërisht prej shkollës që është, e cila fati ka qenë jytë që është kjo, po ka qenë fatë nështë ta që është zbulu me ku, edhe varsisht prej masis të morit, e vend lokalizimit të tumorit, na i shpjegojmë për natyren e intervenimit edhe pasojat e më të tjeshme domthonë të trajtimit të kësaj sëmundje. Në shumicën e rasteve, nëse besoj që të gjithë ne në kirurgji e kemi atë aftësi që ta bindim pacientin për formën e trajtimit edhe rrugën të cilën duhet ta përcjell. Me arsytimin që kjo e shpëton jetën e tina, me arsytimin që kjo edhe nëse kryet është me to që kryet gjithku në mbohet, nuk ka rrugdalje tjetër, po përfundimi gjithë në shumicën e rasteve është përfundimi mirë, edhe ka, domthonë nuk do të ketë pasojë varësisht domthonë prej shkallës së zbulimit të kancerit të gjirit. Sot të prekësh nga kanceri i gjirit nuk është njëjtë si më parë. Tani mjekësia ka përparuar dhe gratë të cilat janë detyruar të bëjnë mastektomi, ta heqin gjirin, mund ta rikonstruktojnë atë. Për të diskutuar rreth kësaj teme dhe impaktin që ka ky operim në jetën e pacientëve, kemi diskutuar me kirurgët plastike Violeta Zatriqi dhe Liridona Guci. E ndjekim kronikën. Rekonstruksioni i gjirit apo rindërtimi i gjirit është një procedurë kirurgjikale e cila bëhet kryesisht te grot pas largimit të gjirit të cilat janë të prekura nga kanceri, gjithsesi pas mastektomisë. Gruaja e cila poshtë luftën me kancer, sipas protokoleve është e gatshme për rekonstruksion 2 vite pas përfundimit të terapisë onkologjike dhe të gjitha vizitave dhe kontrollave të tjera. Mirë, por nuk do thotë që është vetëm kjo rrugë, sepse rindërtimi i gjirit mund të bëhet edhe
në periudhën imediate, gjithsesi, me njëherë pas largimit e gjirit, intraoperator, ku do të marim pjesë, do më thënë, edhe kirurgu i cili do të bëjë largimin e pjesës tumorale, apo komplet gjirit, varsisht do më thënë, prej pjesëve të prekura dhe vendosës e indikacionit për lojnë operacionit, edhe mund të vendoset me njëherë qoft implanti ose qoft metodat e tjera për ndërtimin e gjirit. Barën apo gjendjen e tyre emocionale me njëherë pas heqjes së gjirit, si kirurg plastik, ndoshta nuk mund të flasim decidivisht ne. Mirë po ne mund të flasim për gjendjen emocionale të gruas, pasi që ka kaluar një periudhë dhe ka ardhur koha për rindërtimin e gjirit. Është mungesë një organi, i cili është organ gjinor shumë i rëndësishëm për femrën. Është një gjendje emocionale si të gjithë pacientët e tjerë të cilët detyruhen për shkak gjendjes shëndetësore të jetojnë pa një organ. Femrat dhe të gjithë pacientët pas kalimit të një smundje të tillë si kanceri, që është e mundimshme edhe periudha e shërimit, është edhe më e rënduar. Implantet janë produkte të testuara me dekada dhe që përdoren në të gjithë botën, që vendosen në organizëm dhe pa pasoja ose pa veti ansore. Vendosja, do më thonë, është procedur kirurgjikale edhe varsisht prej gjendjes së pacientit pas largimit të gjinit, bëhet edhe vendosja. Më thonë, nuk është vetëm një metodë, po jonë disa. Vendosja implantit e grotë, të cilat kanë gjirin, do më thonë, kanë pasur një mastektomi radikale, shkon në dy faza kirurgjikale, apo në dy akte operative. Në aktin e parë, neve do të vendosim një ekspander indoor, gjithsesi që i bie zgjerues i indit të lëkurës. Ky ekspander do të mbushet, do më thonë, me kohë, në periuda kohore, qofshin një avor, ose varsisht si pas gjendjes si e vendosë operatori. Ato do të bëhen mbushjet deri të krijohet, do më thonë, një lëkur e knaqme për konstruktin dhe anatomin e gruas. Akti i dytë përfshin largimin e ekspanderit indor dhe vendosjen e implanteve, të cilat produkter, po thajam, që janë të testuara dhe të dëshmuara, të cilat nuk kanë veti ansore për organizmin e njeriut. Interesimi i grave me kancer për rekonstruksion ka qenë edhe vitin e kaluar edhe para dy viteve, veç kur kemi filluar, do më thënë, neve këto operacione në klinik, nga institucionet të mbështetura, nga institucionet shtetnore, që ofë nga ministria, po ashtu edhe nga shtetësia, ka qenë interesimi mjaft i madh. Dhe ky intensifikohet, sidomos në muajin tetor, kur grot, do më thënë, janë më të informuara dhe më të sensibilizuara për, do më thënë, rreth kësaj sëmundjeje, si dhe procedurave pas kësaj sëmundjeje. Ne, si shoqëri, nuk mendoj se duhet të kemi sjellje shumë të veçanta ose sjellje mëshiruese ndaj këtyre grave, gjithsesi këtyre pacienteve. Mendoj se qasja jonë duhet të jetë e njëjtë, si që ka qenë edhe para diagnostikimit me këtë sëmundje, të vazhdoj po ashtu, e njëjtë edhe pas, edhe gjatë mjekimi duhet të jemi ti qëndrojmë afër, ti ofrojmë ndihmën që mund t'ja ofrojmë qoftë si familjar, si miq, shok, dashamir të kësaj pacientje, ndërsa nuk duhet të kemi gjeste ndoshta mëshiruese për arsye se ato janë të diagnostikuar me një sëmundje, pra që dim se dhe kanceri është sëmundje si të gjitha sëmundjet e tjera. E që fatmirësisht, do më thënë, tani me avancimin e mjekësis, e po ashtu dhe në vendin tonë, ka rezultate shumë më të mira rreth mjekimit të këtyre sëmundjeve. Parë është e rëndësishme që si institucione të ofrojmë për to është që të bëjmë kushtet sa më të përshtatshme, që të vijet deri te diagnostikimi sa i më i hershëm i kancerit, që të mund të kemi një mjekim me rezultate shumë më të mira. Për shembull, do të thonë, në vendet e avancuara të Evropës, neve kemi pas mjekimit edhe kalimit të mjekis, do të thonë, operativ të kancerit, të terapisë onkologjike, të gjitha këtyre, do të thonë, kemi edhe qendra rehabilituese rekreative për këto gro. Ajo çfarë mund të bëjmë është që neve të punojmë në këtë drejtim dhe të mund edhe neve që në të ardhmen t'ju ofrojmë këtyre pacienteve kushte të tilla. Si projekt i rekonstruksioni i gjirit është fillu prej 2000, do më thonë që 4 vite, fillimisht kemi fillu me donacione,
ndërsa është viti i dytë që falë mbështetjes institucionale, do me thonë, nga Ministria e Shëndetësisë dhe nga SSKK-ja, ne kemi blejë implantet dhe ekspanderat e ndorë, përmes së cilave ne po mund të realizojmë intervenimet kirurgjike rekonstruktive të gjirit. Vitin e kaluar janë kry dikur rreth 40-50 opër intervenime kirurgjike, ndërsa deri tani janë kry mbi 60 intervenime kirurgjike, duke pas parasysh që vera ka qenë pak jashtëzakonisht e nxehtë dhe në periudhën e sezonës së verës kanë hezituar pacientat më operu. Tani jemi në muajin roz, ku deri në fund të vitit unë besoj që do t'i realizojmë ndikon rreth 100 gra që do t'i intervenojmë, do të bëjmë rekonstruksionin e gjirit. Interesimi i grave për këtë lloj intervenimi është jashtëzakonisht i lartë, duke pas parasysh që 20 e ca vite pas luftës këto intervenime janë realizuar vetëm në institucione private, ndërsa falë kirurgjisë plastike, falë stafit ekipit, kompletuar të stafit e kirurgjisë plastike, tani këto intervenime realizohen të gjitha në klinikën e kirurgjisë plastike dhe janë të mbështetura financiarisht, dhe më thonë gjithdo grua nuk ka nevoj asgjë të paguaj. Intervenimi, blerja produkteve, preruja postoperative, çdo gjë është mbuluar nga shteti, andaj ndoshta edhe kjo është një nxitje që ato kanë dëshirë të realizojnë këto intervenime kirurgjike. Kemi edhe moshat e shtyra. Kemi 3-4 zonja të cilat janë mbi moshën 60 vjeç, të cilat edhe pse janë në moshë të shtyrë kanë pas dëshirë edhe çat periudhë të jetës, sado që të jetojnë si një grua e cila ka qenë para intervenimit kirurgjik. Ne kemi biseda të gjata me këto zonja, sepse nuk është e lehtë që këto të binden që duhet të nështronin edhe një intervenimi për arsye se kalu një periudhë jashtëzakonisht të rëndë gjatë operimit, gjatë kemioterapisë, gjatë trizatimit, kanë qenë të molisura, të lodhura dhe shpirtërisht emocionalisht të thyera, ka qenë o jetë o vdekja. Të gjitha këto zonja janë jashtëzakonisht të kënaqura. Përqafimi loti i në sytë, në fytyrën e këtyre gruave është një mesazh që neve na nxit që të punojmë edhe më shumë për t'i ndihmuar ato. Kthehet vetbesimi, janë më të lumtur, janë të buzëqeshura dhe ajo është motoja jonë. Pra ne jemi ata që po ja kthejmë buzëqeshjen, shpresën e këtyre gruave për të jetuar një jetë të lumtur, të barabartë. Leminot Salihu dhe Milot Adema janë dy kirurg maksilofacial të cilët kryen operime të defekteve të ndryshme në fytyrë. Nacionalja ishte mysafire në një ditë të punës së tyre për të parë nga afër këto procedura. E ndjekim storjen. Kirurgu maksilofacial mirët me patologjitë kokës dhe qafës. Traumat më të shpeshta janë traumat, të cilat mirët kirurgu maksilofacial janë thyrjet e kockave të nofullave dhe kockave të fytyrës, po ashtu janë infekcionet të ndryshme dhe abcesat të regionit të kokës dhe qafës, mirët me kirurgjia ortognatika apo kirurgjia e rregullimit të nofullave të nofullave të fytyrës, po ashtu mirët edhe me anomalitë kongenitale apo anomalitë e lindrat të fëmijëve, cilët janë me buzë të qarë apo me qiellës të qarë. Problemet më të shpeshta të regionit maksilofacial të problemet të pacientëve kosovarë, më të shpeshta të realisht e ne jemi traumat, po ashtu edhe janë infekcionet, cilat ballafaqohemi në përditshmëri. Ka raste kur pacientët kanë edhe smundje tjera për qiellës, pavarësisht traumës apo problemeve që ka që është drejtute na, mirë po varësisht edhe varët edhe prej shkollës traumës që është po prapse prap duhet të bëhet intervenimi për rregullimin estetik edhe funksional të kockave të fytyrës. Pavarësisht smundjeve tjera si diabet apo tensionin e lartë, simptomat e para zakonisht janë dhimbje të shpeshta si pasojë e traumave, të goditjeve, të thyrjeve, po ashtu edemat ose entjet të regionit të kokës dhe të qafës. Të rriturit zakonisht ndodhen si pasojë ndoshta edhe të karcinomave orale, të trupave, të karcinomave orale të gjuhës, të gojës apo të fytyrës, cilët duhet të drejtohen. Te fëmijët zakonisht janë lëndimet, cilët bëhen në regionin e kokës dhe qafës, indeve të buta të fytyrës, po ashtu edhe të fytyrëve të nofullave. Mirë po, edhe të fëmijët që të lindin me probleme, defekte të buzës apo qiellës, cilët drejtohen te ne. Shikim të parë se cili person mes vetësh është mbos fytyrës, dhe ajo e ka një krijon një momentin që kthehet, bëhet një intervenim dhe kthehet funksioni, po ashtu edhe estetika fytyrës, rritet edhe një vetbesimi kthehet. Shumicën e rasteve morën komente pozitive, nëse kanë njerëz negative si kritikët. Mirë, po komentet janë shumë se e kanë impakt të madh në jetë pacientit kur rregullohet një
themi në bas një traumës, një shëmtim ftyrë dhe momentin që kthehet estetika, aja është edhe ka dhe një impact më të jetë ati dhe normal që edhe është një falendrim shumë i veçantë dhe shumë i shoshtë në pacientë, është më i lumtur. Jemi të trajnu për në mikrokirurgjini, diçka që nuk kryhet në Kosovë, po edhe në rajon, edhe besoj që shumë shpejt do të sjellim edhe ato në Kosovë, edhe me bodi që ka që nuk është bodi rita. Një rast fidus ka qenë një pacient e cili është plagos më orëm zjarri dhe ka qenë një plagë shumë e modhe cili të kemi punu dhe se gjatë gjithë notës, mi po në fund ka përfundu me sukses dhe është një diçka ishte në fillim të karierës ku kom fillu si specialist. Kalon po shtype dhe ma ka epë një farvullneti matë matë që me vazhdu punën të si specialist. Kirurgia maksilofaciale është një lëmi e mjekësisë cila merret me trajtimin e patologjive dhe sëmundjeve të ndryshme, domethënë në regionin e fytyrës, ne përfshijmë zakonisht për regionin të ballit dhe deri në qafë. Merrem me trajtimin e patologjive të ndryshme, merrem me trajtimin e kancerit, tumorëve të regionit maksilofacial, pastaj merrem me trajtimin e infeksioneve të kokë qafës, me natyrë dentogjene dhe ato jo dentogjene. Merrem me pashtu me trajtimin e anomalive kongenitale, anomalive të lindura, më të shpesht janë lindjet me fëmijëve me qelës dhe me buzë të qarë, trajtimin e sinusve, trajtimin e gjendrave të pshpimës, trajtimin e njës të mbromandibulare. Lëndimet janë që njëftë të shpeshtan, ne gjithë të ditë kemi me 10 raste që të fëmijëve dhe jo vetëm të fëmijëve dhe të rriturë të cilët i trajtojmë qoftë lëndime më të vogla ose lëndime më të mëdha, qarjet e qelëzës, të më thonë anomalit kongenitale, ato që paraqiten dhe pacientat të tjerë sindromik, me sindromet të ndryshme, ato janë më të rralla, fatmirësisht janë më të rralla. Kirurg maksilofacial është i dyti i cili po themi pas ginekologut i cili konsultohet për patologjinë e tillë, domethënë quhet si konsultim prenatal, sepse në javën e 16 të zhvillimit embrional të fëmijës, ai mund të diagnostikohet me imazhëri të më të avancuara, mund të dhe një ginekolog mund të diagnostikoj gjatë një ultrazonit të thjesht. Operimi i buzës për shembull duhet të jetë 2.5 deri në 6 muaj, duhet të operohet buza. Është një rregulla e 10-shës që duhet t'i ketë 10 javë, do më thonë minimumi 10 javë, duhet t'i ketë 10 pound apo 4.5 kg, hemoglobina duhet jetë jo 9-10, leukocitet jo mbi 10, kjo është një farë regulli i dhe intervenimet të tjera të cilët duhet t'jenë varsisht ashtë e përfshirë edhe pragu alveolar, duhet të bëdë graftimi, do më thonë apo vendosja kockës aty në moshën gjatë në vjeqare, nuk është vetëm qarje që dhe indikon pra dhe në dendësinë dhe dhëmëve në që regullim të kafshimit, në thonë tendësia e dhëmëve, njëra ushqyres, frimares, dëgjimit, të më thonë që ta këto mund të jenë, pashtu edhe hundën, deformitet të hundës, sepse këto alenazi, të më thonë i tërheq poshtë, disa intervenime, faktikisht derisa të dhej në moshën 18 vjeqare, të më thonë bënë intervenimet, gjitha ndryshim që paraqitet në lëkur, ose në mukosa, i cili nuk shërohet po themi 3-4 javë, duhet të kërkoj ndihmë prej një profesionisti shëndetësor përkatës për trajtimin, për ta pa se çka është, për ta diagnostikuar. Nuk duhet të neglizhohen këto raste, sepse ne në klinikën tonë kemi shumë raste të cilat vijnë në stadet shumë të zhvilluara të sëmundjes. Do të ishte më rëndësi që ti përmendim edhe shkaktarët që ndikojnë në paraqitjen e qarjeve, buzës dhe të qelëzës. Ato janë ndarë në dy grupe të mëdha, genetike dhe ato të faktorëve egzogjen. Disa faktorë, kur bëhen bashkë, ato ndikojnë në paraqitjen, si në paraqitjen e tumorëve, po ashtu në paraqitjen e fëmijëve me qelëz dhe buzë të qarë. Të dashur miq, kaq kishim edhe për këtë episod. Deri në episodin e radhës, kujdesuni për veten.